e konsideroj si një përpjekje për të realizuar një grushteti, sepse të sjellësh një partie zyrtare, opozitare, me njëherë pasi nënshkrua një marveshje me Partinë Demokratike dhe Partitë Opozitës për të marrë pjesë në zgjedhje, të sjellësh një shkresë të tillë, që nuk ka as vul, që nuk ka as emër titullari që të mbaj nesër përgjësi, dhe që nuk ka as numër protokolli, të bërë me vrap edhe me nëzitim, vetëm për të dhënuar fizikisht, po për të dhënuar edhe psikologjikisht, çdo forcë opozitare, e cila synon të konkuroj në kushte të barabarta në zgjedhje, duke keq përdorur Bashkim Band, kjo është Bashkim Band, Bashkim Band, pa dyshim që është tepër irrituese, dhe është i palajmërim për gjithë qytetarët shqiptar, për përpjekjet mafioze, për të vendosur mbi votën e barabartë, mbi proces zgjedhor me garanci dhe me integritet, dhe i bëj thirrje gjithë opozitës që të zgjohet dhe të mos lejojmë asnjë prekje të rregullave të garës, sepse do të jetë vonë për të, jo për popullin shqiptar, në rast se do të vazhdoj të toleroj sjelljet e Partisë Band. Jam këtu pas bisedës telefonike të bërë nga kryetari i FRD zoti Sheu për këtë situatë dhe po kaloja këtu rastësisht dhe ju e pat se si dhunohet nga njerëz pas një lloji autorizimi. Kryetari i Partisë Demokratike i FRD-s të Tiranës në kushtet kur këtu vjen presidenti i Republikës. Po e parlamentoj dhe i herë gjithë policë, bashkiak e policisë shtetit, zbatoni ligjet. Të mos përfundoni si policë të Mubarakut nën këpucët e popullit shqiptar. Kaq. Dhe po i them krye palaços Bashkisë Band, ti e di shumë mirë se çka ke bër pa firma, po dhe se çka ke bër me firma. Prandaj mos ju bin më urdhrave të çmendurit, sepse ai do nxjerri kartelën e të smurit psiqik në 25 prill apo ndoshta edhe më përpara.